Përshëndetje nxënës. Sot në lëndën e matematikës për klasën e 5, në temë gjeometria dhe zgjidhja e problemeve, kemi një sinë mësimore vendpozita e rjetës së koordinatave. Nxënësi do të njihet me rjetën e koordinatave, koordinatat x dhe y, caktimin e pikave të koordinatave, paraqitjen e figurave gjeometrike në rjetën e koordinatave. Parë do të njihemi me rjetën e koordinatave. Rjeta e koordinatave përbëhet prej boshtit horizontal, koordinata x, boshtit vertikal, koordinata y. Pikëprerja e dy koordinatave formon një pikë në rjetën e koordinatave. Kjo është pika A dhe shënohet x, y. A, x, y. Pra shënohet A me klapa x, y. Tash, ne kemi në rjetën e koordinatave, kemi një shembull të saktuar ku në rjetën e koordinatave kemi të fizatuar një figurë gjeometrike e cila është e përkufizuar me pika. Qëllimi jonë duhet të gjejmë koordinatat e pikës A, pikës B dhe pikës C. Si shënohet? Njëherë shënohet pika, numri pika e parë, numri i boshtit x horizontal. Dhe pastaj shënohet numri i boshtit y, pra boshtit vertikal. Pika janë A, pika A. Në shofim sa i ka koordinatat. Si ta, njerë shënohet numri i x-it, ordinatës x, pastaj shënohet numri i koordinatës y. Dhe aja përkufizohet, pra, me pika 1, 3. Dhe themi, koordinatat e pikës A janë 1, 3. Kemi pikën B. Të shohim tash koordinatat e pikës B. Si, në cilat koordinata përkufizohet pika B? Pika B përkufizohet me koordinatat 5, 6. Në vazhdim e kemi pikën C. Koordinatat e pikës C janë 4, 0. Shembulli tjetër. Tani kemi të dhënë pikat, duhet të bëjmë vizatimin e koordinatave. Pika A 1, 1, C-ja 5, 1, T-ja 5, 5, Q-ja 1, 5. Ja si duket vizatimi, pra i figurës në rjetën e koordinatave. U thamë, aja është 1, 1, po, aja 1, 1. S-ja 5, 1, koordinatet e t-jas 5, 5, ja, dhe q-jas 1, 5. Pra këtu kemi në rjetë një katror me të përkufizuar me pikat A, S, T, Q. Shembulli 3. Në rjetën e koordinatave kemi të vizatuar një drejtëkëndësh, e cila është e përkufizuar me pikën V, A, B, Z, V. Të shohim pikat se cilat janë koordinatat e pikave. Pra V-ja 2, 3, A-ja 6, 3, Z-ja 2, 3, dhe bënjëshi 5, 6. Vazhdojmë shembullin 4. Kemi edhe këtu të vizatuar një figurë e cila është përkufizuar me pikat D, 1, F1, G1, E1. D-ja, koordinatat e D-jës, 1, 1. Koordinatat e E1-shit, 1, 4. Koordinatat e F1-shit 4, 1 dhe koordinatat e G1-shit 3, 6.
Šofi, a ja, a što da to? A, nje, kata, nje, da nje si tre, djaš, ve eja, nje, kata. Zanas, sot, qar punua, nëse u njofta, sot, u njofta me rjetët e koordinatave. Pra, sa këtu të reguam se si të vizatojmë dhe si të gjejmë pikat, koordinatat e të cilat përkuvizojnë një pikë në rjetën e koordinatave. Për dhe ty shtëpije, zanës së dashur, të vizatoni rjetën e koordinatave dhe të sakto vendodhjen e pikave. Dhe pastaj, lipni pikat në rjetën e koordinatave dhe të tregoni se çfarë figure kemi fituar. Koordinatat janë të pikave A, B dhe C janë A 3, 1, B-ja 1, 4, C-ja 5, 4. T, detyrës së dytë, D-ja 1, 1, E pika E 1, 5 dhe pika F 5, 1. Kaq për sot, të dashur nxënës, ju përshëndes, faleminderit.